Është muaji i dytë që Italia po përballet me COVID-19. Kjo pandemi ka ndryshuar jetën të gjithëve ne, por dhe qeverisin e shteteve. Si ka influencuar e gjitha kjo dhe në diplomacinë italiane? Mendoj se është mundësi e mirë të shkëmbejmë opinionet e këndvështrime mbi situatën aktuale si nga perspektiva italiane ashtu dhe ajo shqiptare. Diplomacia italiane është në linjë të parë kundër COVID-19, pasi është një pandemi globale, është e qartë që Ministria e Jashtme italiane i gjithë rrjeti diplomatik është impenjuar çdo ditë jo vetëm për të asistuar bashkëkombësit tanë jashtë kufive, për t'i ndihmuar të rikthehen në atë dhe por edhe për të para bashkëpunimin mes kombeve që sot më shumë se kur është e nevojshme. E di mirë se asnjë vend nuk do të mund të dalë vetëm nga kjo krizë, se sa është i rëndësishëm bashkëpunimi shumë palësh. Në bashkëpunie dy palëshe jemi aktualisht shumë aktiv, si për shembull me vendin mik Shqipëria, por edhe me organizata si G7, G20, me OKB-n, BE-n, për gjetur zgjidhje të mira për të ardhmen, pasi ky është një moment thelbësor, po duhet edhe të kujdesemi për të garantuar rregullsinë e stabilitetit në raportet diplomatike tregtare pasi na duhet ka përcim jo vetëm problemet e krizës sanitare, por edhe ato ekonomike që kërkojnë një racionalitet të fortë. Gjithashtu Italia po përgatit të marrë presidencën e G20-s në vitin 2021 e ne po përgatitemi me strategjinë tonë së bashku me organizatat ndërkombëtare dhe po punojmë jo vetëm për të ristabilizuar një ekuilibër social-ekonomik, por edhe në një farë mënyre për të ndihmuar opinionin publik të rifitojë besimin për të ardhmen e në solidaritetin ndërkombëtar që në këtë moment është thelbësore të kuptojmë se jemi të gjithë në të njëjtën barkë, si një familje duhet punojmë bashkarisht për të shpëtuar humanizmin nga kjo pandemi. Cruciale naturalmente. Appunto parliamo per la solidarietà, l'Albania è stata Shqipëria që ndër vendet e para që i dha Italisë një ndihmë konkrete edhe pse të vogël. Fjalimi i kryeministit Rama në aeroportin e Tiranës para nisjes së ekipit të mjekëve shqiptar pati një ovacion të madh sidomos në rrjetet sociale, por edhe në politikën italiane. Por ka dy mendime mbi këtë. Disa mendojnë se është një diplomaci e Shqipërisë për të promovuar vendin e saj dhe disa të tjerë si një diplomaci kurajoze e Shqipërisë për të thënë të vërtetën. Pra, se vende të mëdha edhe të pasura i kthyen kurrizën italisë në këto momente dramatike. Ju si mendoni? Gjesti i solidaritetit nuk ka rëndësi nëse është i madh ose i vogël, ajo çka ka rëndësi është vlera e gjestit, vlera simbolike e tij. Mendoj se gjesti i popullit shqiptar është ekzemplar e meriton duartrokitjet që i dham. Ky gjest është një sinjal që jepet jo vetëm Italisë, por të gjithë botës. Pra, aftësia për të kapërcyer kufit, aftësinë të kuptojmë se jemi të gjithë në të njëjtën familje humane që në moment nevoje kush më shumë e kush më pak, duhet të jemi pranë njëri tjetrit. Nga ana tjetër dëshmuam miqësinë me Shqipërinë kur erdhëm në ndihmë pas tërmetit që goditi vendin. Këta 30 mjek, secili prej tyre është dëshmi e vetdijes që ka Shqipëria, që të jetë pjesë e botës globale dhe këtij rrjeti të rëndësishëm që në këtë moment po konsolidohet si një zgjidhje për të ardhmen. Unë besoj se çdo mik shqiptar bëhet ambasador i këtij mesazhi, e se Shqipëria ka shfaqur se është e vetëdijshme për nevojën për të bashkëpunuar në një rrjet të përbashkët solidariteti. E ky është një sinjal i fortë e një shembull për të gjithë. Pak ditë më parë, Bashkimi Evropian u përgjigj pozitivisht nisjes së procesit të negociatave të Shqipërisë së Bashkimin Evropian. Një përgjigje që Shqipëria e pret prej muajsh dhe që erdhi një moment dramatik kur Europa është gjynjëzuar nga COVID-19. U duk sikur Bashkimi Evropian po rikuperonte kohën e humbur me Shqipërinë. Kam qenë nga të parat që kam publikuar lajmin pozitiv në rrjetet e mia sociale pasi isha vërtet e gëzuar për Shqipërinë, pasi kam shumë vite që luftoj dhe personalisht për këtë drejtim. Në fillim si studiuese dhe eksperte e Ballkanit e në veçanti e Shqipërisë dhe tani si politikane qeveritare. Kuptohet për këtë vendim ka një gëzim tek ata që janë të vetëdijshëm që Ballkani perëndimor e Shqipëria në veçanti janë pjesë e Europës e meritojnë të përshpejtohet ky hap. Një gjë që unë e them shpesh është se një pritje e gjatë nuk sjell tek populli besimin e duhur. E në politikë si dhe nga këndvështrimi sociologjik, besimi është një nga elementët thelbësor. E ky hap tregon se ka një vetdije të konsoliduar e të përbashkët që të mos shtyhet më ecja përpara në procesin e integrimit, pasi do të sillte pasoja negative. Është e qartë se në këtë moment shfaqet ashtu siç thatë edhe ju, por jo është një sinjal i rëndësie më shumë. Po jepet këtij procesi, por këtë moment krize sanitare që ka përfshirë aktivitetet qeveritare të vendeve. Në të vërtetë, ky vendim është pjesë e nevojës para së gjithash për çuar përpara proceset e nisura, por edhe një sinjal ekstremisht i fortë për të pasur një vizion global e të integruar të gjithë aktorëve që janë pjesë e Europës e janë të orientuar
orientuar drejt Bashkimit Evropian. Shqipëria është gjeografikisht në Europë, është orientuar drejt BE-s e ky hap është një sinjal e një njohje e rëndësishme e faktit se Europa pa Shqipërinë është jo e plotë. Infatti l'Italia da tanti anni... Në Shqipëri ka një debat të fortë politik të brendshëm mes qeverisë dhe opozitës, me akuzat të rënda të lidhjes së politikës me krimin dhe trafiqet ilegale. Opozita prej muajsh nuk hyn në parlament. Çfarë mendon Italia për këtë situatë në Shqipëri si një vend i partneritetit strategjik? Ma dunque intanto Ky sinjal i dhënë nga BE-ja vullneti për të përshpejtuar procesin e për të përfunduar gjitha reformat e nisur prej kohësh, mendoj se duhet sjellë pak dritë në politikën shqiptare. Unë e njoh mirë prej vitesh kontekstin politik shqiptar. Ka pasur gjithmonë një alternim debati të ndezur mes mazhorancës e opozitës, sa herë kanë ndryshuar vendet gjatë viteve. Mendoj se çështja e parlamentit është esenca e demokracisë. Sinqerisht po ju them diçka timen personale, që kur unë jam bërë deputete, e dikur isha qytetare që shihja nga larg punimet e parlamentit, kuptova se sa thelbësor është ky moment, verifikimi i një energjie të jashtëzakonshme ku çlirohen aftësitë e shoqërisë, e përballen edhe pse me tone të ndezura, por që sjellin rezultate. Ju rrëfes unë vetë në parlament provoj emocione të forta, e sidomos në momente historike. Prandaj pra them se ky fakt duhet merret në konsiderat nga politika shqiptare, unë kam shumë besim tek ajo pasi dhe në këtë moment është pjesëmarrëse e aktive në politikën europiane. E me siguri njihet për potencialitetin e saj të madh e ka besimin se mund të rivendoset një dialog i hapur e konstruktive që mund t'i sjellë popullit shqiptar aplikimin e reformave të nevojshme për të mbyllur procesin drejt BE-s, që është në një farë realizimit proceseve demokratike që Shqipëria po i çon përpara. Jam e sigurt se me një dialog të hapur e konstruktiv do t'ja arrijë. Poi sempre parlando per la diplomazia albanese. Shqipëria është një vend i vogël po mik me shumë vende të mëdha si për shembull Turqia. Ndërkohë që ky vend dhe politika e Erdogan është kaq i kritikuar nga Bashkimi Evropian. Çfarë mendoni për diplomacinë shqiptare? ma io devo dire questo. Duhet kemi parasysh se Shqipëria, Turqia, ashtu si dhe Italia janë të lidhura nga raportet e Aleancës Atlantikut Verior e shkurtimisht ju them se është më se normale që mes vendeve aleate të mbajnë bashkëpunime të ngushta. Poi volevo chiedere lei Ju e njihni mirë Shqipërinë, keni ardhur disa herë në vendin tonë dhe keni mjaft një shqiptar. Në Itali jetojnë mbi gjysmë milioni shqiptar dhe në Shqipëri jetojnë dhe punojnë në mjaft shtetas italian. Një mendim i juaj për të gjithë ata në një moment kaq dramatik dhe me pasojë ekonomike të pritshme në të ardhmen? Ma grazie per questa domanda. Të falenderoj për pyetjen pasi më lejon të përcjell edhe një mendim timin personale. Një mjaft mirë Shqipërinë. E kam vizituar në 1991-shin, e kam jetuar në Tiranë për shumë kohë e jam një dëshmitare gjitha transformimeve politike e sociale të Shqipërisë. Kam një dashuri të veçantë për Shqipërinë e aftësinë e saj përparuese. Diaspora shqiptare në Itali është shumë e integruar e një dhënë e mirë është se ka numrin më të lartë të martesave me italianët. Pra ka më shumë martesa italo-shqiptare se ato me komunitetet e tjera. Pasi kanë afërsi kulturore jetese mes tyre. Kontributi i diasporës shqiptare është një kontribut zhvillimi dhe për Italinë. Në vite dhe pas eksperiencave dramatike të migrantëve të parë, shqiptarët kanë mundur të realizohen në Itali ku aktualisht kemi rreth 30.000 sipërmarrës shqiptar, mjaft profesionist në sektor të ndryshëm e të afirmuar dhe në jetën publike. Megjithatë kjo është një pasuri gjigande që ne duhet ta ruajmë. Në këtë moment të vështirë duhet të mundohemi të ruajmë qetësinë. Qeveria italiane po punon me seriozitet të urtësi të mbrojë të gjitha grupet sociale e njeh fortësisht kontributin e shqiptarëve, jo vetëm për gestin e shprehur të solidaritetit, por edhe për ditëshmërinë që shqiptarët jetojnë në Itali duke punuar krah për krah me italianët. Pra mendoj se në këtë drejtim shqiptarët duhet kenë besim tek qeveria italiane pasi jemi një vend i hapur që i do shqiptarët e me të cilët ka bërë një copë të mirë rrugë në jetë që roli i tyre do të vlerësohet gjithnjë e më shumë. Duhet kemi besim tek e ardhmja, e them se kjo eksperiencë do të ndryshojë dhe shkallën tonë të vlerave dhe në nivel global. E do na duhet të rivendosim një mënyrë të re të vështrimit të shoqërisë e në këtë drejtim roli diasporave si ajo shqiptare në këndvështrimin prodhues dhe të integrimit bëhen dhe më të rëndësishme më të vlerësuara. Mendoj se në këto momente dramatike mund gjejmë energji pozitive e shqiptarët e kanë këtë aftësi. Në 23 prill Bashkimi Evropian do të japë përgjigjen e saj në mënyrën e ndihmës së përballimit të krizës sanitare dhe ekonomike, që ka përfshirë vendet anëtare. A keni besim se Italia do të arrijë të marrë atë çka ka kërkuar nga Europa? Kur si më parë, po punohet me gjithë aktorët për të përballuar çdo element të kësaj krize e zgjidhjet përbashkët. Është e qartë se debati është i ndezur e rruga nuk është e lehtë. Kam besim se 23 prilli do të sjellë zgjedhje të mira për gjithë.